kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, e vijoi fushatën për një mandat të dytë me banorët e Zallherrit. Teksa prezantoi kandidatët për Këshillin Bashkiak të Tiranës, Veliaj shpalosi edhe projektet që do të transformojnë këtë zonë. Po do të vazhdojmë me sistemimin e asfaltit dhe mirëmbajtjes në rrugën e Dritasit, në rrugën e fshatit Kapis, në rrugën e fshatit Kallmet, rrugën Qinam Kallmet Pinar, që kanë qenë projektet të përfunduara tani, edhe që ne duhet të vazhdojmë me investimet edhe me gjithë rikonstruksionin. Kor tani që na hapi koha, edhe që kemi më të mirë, ne do dyfishojmë prurit që Bovilla sjellin filtrim. Kemi marrë një vendim, kemi buxhetuar që ka të bëjë me ndërtimin e shkollës së re në fshatin Dritas, një nevojë jashtëzakonshme e komunitetit. Bashkia do hapi një qendër të vet, shumice agroushqimore. Kemi edhe një projekt tjetër që quhet 100 lagjet e Tiranës, duke qenë se Zallherri është pjesë e Tiranës, do trajtohet si lagje, s'mund themi i fshat tu i fshat atje. Përveç qendrave të fshateve, kemi identifikuar disa bloqe ku ka nevojë me hyrje me themel. Gjatë bashkëbisedimit me banorët e Zallherrit, Velia i soli në vëmendje ato që ai quajti plagë të hapura, të lëna nga Lulzim Basha, ndërsa nuk la jashtë vëmendjes as proteste në kësaj të shtune. Nuk e kuptojnë që jo vetëm që i askushi, jo vetëm që s'ke lënë një gjurmë kur ke qenë në pushtet në Tiranë, po ke lënë vetëm plagë të hapura, duke filluar nga rruga Durrës Kukës, te 21 janari, tek falja e detit. Kjo është arsyeja pse Lul Basha nuk do zgjidhet dot kurrë kryeministër. Më përpara me çaje marke, bonoj punë. Në momentin që përgjigjja është po, kam qenë në Tiranë dhe mngjeci sahati. Ndërkohë që një pjesë jona duhet të kthehen në Tiranë dhe duhet të marrin masa edhe si do pastrohet qyteti, edhe si do filloj mirëmbajtja, edhe si do filloj shplarja, edhe si do shuhen zjarret. Në përmbyllje të fjalës së tij, Erjon Veliaj theksoi se vota e 30 qershorit do të vendos zvulen për të transformuar edhe më tej Tiranën në 4 vitet e ardhshme.